Unë jam Helga Cacani dhe misioni im është të mësoj gjithë vajzat shqiptare, kudo që ato ndodhen nëpër botë, të krijojnë lirinë e tyre financiare nga kompjuteri i tyre duke përdorur shitjen, marketingun, rrjetet sociale dhe inteligjencën artificiale. Dhe kjo këtu që ju shikoni është Keta. Është një nga studentet tona, të cilat ishin në trajnimin para një viti mbi inteligjencën artificiale dhe sot ajo bashkëpunon me mua. Ashtu siç shumë prej studentëve të mi, unë i ofroj mundësinë e bashkëpunimit atyre më të mirave dhe Keta është një prej tyre që deri dje, apo deri para një viti më saktësisht, as nuk e kishte provuar të punonte online dhe as nuk e dinte eksaktësisht se çfarë do të thoshte të punonte online dhe se çfarë lirie do t'i ofronte. Sot ajo pret fëmijën e saj të dytë, sot ajo bashkëpunon me mua dhe jo vetëm me mua, dhe me klientë të tjerë me cilët ajo bashkëpunon nga Gjermania, ku ajo jeton, dhe ka arritur të krijojë lirinë e saj financiare, të jetë e pavarur, të punojë nga kompjuteri i saj, të kujdeset për fëmijët e saj dhe mbi të gjitha të jetë e lumtur. Ajo që Keta bën është diçka që dhe ti mund ta bësh. Dhe nëse ti dëshiron të bësh të njëjtën gjë, je një mami në pritje të një fëmije, mund të jesh një mami me disa fëmijë, ose thjesht mund të jesh një vajzë që dëshiron të krijosh lirinë e saj financiare duke punuar online, komento më poshtë Spark dhe do dërgoj të gjitha informacionet lidhur me trajnimin Spark AI, i cili ju ndihmon të krijoni lirinë tuaj financiare nga kompjuteri juaj.